Në fund të viteve 90, Kosova po dilte nga një realitet i dhimbshëm. Lufta kishte lënë pas një shoqëri të prekur thellë, institucione të shkatëruara dhe një nevojë urgjente për drejtësi. Brenda kaosit të pasluftës, lindi nevoja për një institucion të pavarur, një zë që garanton të drejtat e qytetarëve të vendit. Kështu nisi historia e avokatit të popullit në Kosovë. Me 21 nëntor, vitit 2000, u hap zyrtarisht institucioni i ombudspersonit në Kosovë. Një ngjarje historike për një vend që po ndërtonte themelet e demokracisë. Në krye të tij, një personalitet ndërkombëtar, Marek Antoni Nowicki. Kosovo was a place in which the international UN-led protectorate was established, and the role of this institution was very much to monitor or to react to different in the large sense, human rights problems existing here in the context of this international administration. That's why it was very important from the very beginning to make people understanding that this is their own institution. Nga një zyre e vogël në Prishtinë, filloi ndërtimi i besimit mes qytetarëve dhe institucioneve. Me shpalljen e pavarësisë, institucioni i avokatit të popullit u konsolidua si shtyllë kushtetuese për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Në këtë kuadër, u zgjodh avokati i parë vendor, Sami Kurteshi, i pasuar nga Hilmi Jashari në vitin 2015 dhe Naim Qelaj në vitin 2020. Paralelisht, u miratua ligji i parë për funksionimin e institucionit, duke u avancuar më vonë me një ligj të dytë plotësisht të harmonizuar me parimet e Parisit, çka e forsoi rolin edhe pavarësinë e tij institucionale. Ne kemi raste nga përvoja dhe kemi disa raste nga përvoja. Kemi raste kur është refuzuar kërkesa për shkak të tejkalimit të afatit. Kosova vazhdon përballet me probleme sistematike në fushën e drejtave të njerëzit, edhe gjithashtu Kosova vazhdon përballet me sfida në marrëdhëniet ndërkombëtare. Dhe pikërisht këto janë çështjet për të cilat institucioni avokatit të popullit dhe bashkëpunonësit e mi kemi hartu plane dhe kemi bërë strategji në mënyrën që sigurojmë gjithashtu një betejë të suksesshme këtij institucioni me këto përballje dhe me këto sfida për të vazhduar për të qenë prapë një institucion i besueshëm në vend, i cili përmbush detyrimet e përcaktuara të këtij institucioni. Një aspekt tjetër që del nga raporti për cilën ne me kohë kemi pas dyshimet tona është niveli jo i mjaftueshëm i njohjes apo vetdijes institucionale për përgjegjësitë dhe detyrimet që kanë në raport me zbatimin e këtij ligji. Prandaj kemi pa shumë të nevojshme edhe me majtë këtë format të tryezës
në prezantim të raporti për me e vendosë theksin dhe nevojën që kanë institucionet me rrit kapacitetet profesionale në drejtim të arritjes së një niveli të tillë që vendisimi institucional duhet me qenë i plot në zbatim të përgjegjësive që dalin nga ligji. Besimi i qytetarëve u rrit vazhdimisht, duke u reflektuar edhe në vlerësimet ndërkombëtare. Raporti i Komisionit Evropian 2018 e cilësoi avokatin e popullit si institucionin më të besuar në Kosovë. Barometri ballkanik i RCC e renditi më të lartin në rajon për pavarësi dhe funksionim pa ndikim politik, ndërsa studimi i Civil Rights Defenders e vlerësoi si institucionin më të pavarur dhe më efektiv në gjithë Ballkanin Perëndimor. Në një botë ku drejtat e njerëzit kërkojnë mbrojtje të përbashkët, avokati i popullit i Kosovës ka qenë dhe mbetet pjesë aktive e familjes evropiane dhe ndërkombëtare të institucioneve të pavarura, që nga viti 2002 Kosova ka ndërtuar ura bashkëpunimi me homolog në mbar botën, nga Viena në Strasburg, nga Parisi në Ottawa, përmes antarësimeve në institute dhe rrjete ndërkombëtare. Institucioni i avokatit të popullit është bërë pjesë e dialogut global për standardet e drejtësisë, barazisë dhe llogaridhënies. Në 25 vjet rrugëtim, avokati i popullit ka dëshmuar se mbrojtja e të drejtave dhe dinjitetit njerëzor nuk njeh kompromis. Por rruga drejt një shoqërie më të drejtë nuk përfundon këtu. Institucioni i avokatit të popullit do të thellojë përkushtimin për transparencë, parazi dhe llogaridhënie, duke u përshtatur me sfidat e reja të kohës. Me profesionalizëm, pavarësi dhe integritet, avokati i popullit do të vazhdojë të jetë zëri i qytetarit, ura mes shtetit dhe shoqërisë, dhe kujtesa e përhershme se drejtësia, liria dhe dinjiteti janë themeli i demokracisë që ndërtojmë çdo ditë. Dhe teksa Kosova shikon drejt së ardhmës, një premtim mbetet i palikundur. Avokati i popullit do të jetë aty çdo ditë, për çdo qytetar, për çdo të drejtë.